internet është postuar traileri i filmit të shumë pritur të këtij viti Skyfall, që do të shënojë rikthimin e ekran të Daniel Craig në rolin e agentit sekret James Bond. Disa javë përpara përfundimit të gjyrimeve, producentët vendosën publikimin e trailerit të filmit me superspionin 007. Filmi do të nisë të shfaqet në muajin tetor dhe do të jetë i 23-ti me protagonist agentin Bond. Skyfall pritet të jetë i mbushur me aksion, shpërthime, përplasje dhe skena interesante. Pjesë e trailerit janë edhe dy Bond Girl që në këtë seri do të interpretohen nga Noemi Harris dhe Tonya Sotiropulo. Një pjesë e skenave të filmit janë xhiruar në Tushi. Ish-pjesëtari i grupit të njohur të rockut Guns N' Roses dhe kitaristi aktual i Velvet Revolver Slash do të publikojë më 22 maj albumin e tij të ri Apocalyptic Love. Ai është realizuar në bashkëpunim me Miles Kennedy dhe The Conspirators. Është një nga CD-t më të shumëpritur të vitit, pasi Slash konsiderohet kitaristi më i madh i brezit të tij dhe një ndër më të mirët e gjithakohërave. Të gjitha këngët e albumit janë shkruar nga Slash dhe Kennedy, dhe prodhimi i tyre është ndjekur nga telekamerat. Vokalisti i Velvet Revolver, Miles Kennedy, që ka shkruar dhe tekstet e këngëve, deklaroi se disa prej lirikave flasin për përvojat e tij të shkuara dhe problemet me drogën. Një mbrëmje e gala organizuar në Los Angeles për të grumbulluar fonde për kërkimet gjenetike i ka shëzyr Mark Anthony për të treguar se çfarë kishte në krah. Këngëtari duket se nuk e ndjen as pak mungesën e ish-bashkëshortes Jennifer Lopez, pasi gjatë mbrëmjes sportive ka qenë në shoqërinë të dashurës së tij, modeles Shannon De Lima. Ajo kishte veshur një fustan të bardhë që i tregonte linjat perfekte, duke u shfaqur si një nga femrat më të bukura të botës. Bukuroshja nga Venezuela është thuajse 20 vjet më e vogël se këngëtari që ka bërë të njëjtën gjë si Lopez, pasi edhe i dashuri i saj është 18 vjet më i ri se ajo. Në mbrëmje ishte i pranishëm edhe futbollisti David Beckham me familjen, i cili pozoi në çiftin për fotografët. Ajo e siguroi famën si një yulli Disney, por pasi u largua nga Hannah Montana, Miley Cyrus është vendosur që ta shohin të gjithë si një vajzë të rritur. Aktoria dhe këngëtarja e tregoi këtë më mirë se kurdo në mbrëmjen e ndarjes së çmimeve të Billboard Music Awards. 19-vjeçaria nuk ishte më famën e një adoleshenteje, por kishte përzgjedhur një veshje të veçantë. Ajo kishte veshur një xhaketë të bardhë të hapur që i linte shumë pak vend imagjinatës. Xhaketa seksi zbulonte se Miley nuk ishte veshur asgjë poshtë saj, te një pjesë e gjoksit duke qartë. Për të patur në çdo detaj lukun e një vajze të rritur, Cyrus e kishte kombinuar xhaketën me një palë sandale bardhëzi me taka të larta.